Dumo, që që të shumë Ramazan? Ai mirë me nis të shtëna. Koha e shku, edhe pse do të pesë do të shku puna mirë, mirë. E shku. E tash ti, marrë me thonë, s'po moj ti të shkort, ku e freskët, super, Ramazan ma të mirë. Po valla, po valla. Ej, në me Artoni me në ka unë të shka sot të darkën e pare, mo të se po pare. Ah, ka sharru borxhi shumë vaj. Ja, be, Artoni, një be ka pos punë të nuk o kun keq. Po daj, s'ka pas ku me di se çka, ma sa për me jetu një jetë normale, mirë bo ka unë çka ka. A, ta thini se në thini, valla. Jo, be, jo, jo, ik, ik, ik se edhe Ramazan që janë nisë me në shtim që na, ik. Shko, Kena mëre? shko do të një mojt, ti shak i ke pos. Dhe be dëlla mos janë, mos, e mos ja pas ka nis borxhi, kam ja nis, mos se këne pare, se ja nis edhe neve, tash mos e ne me na lip, se nik, ik se di vetin ku e kam unë. Ah, mos ja pas ka nis ashtu ai. O, vallaj shok, që shë po them, me be, kum bo, mo, pa jam këtë po kish. Ja, ja, ja. Driton, jep me dorën tonë, mos ne merr me 100.000 probleme. Ik vlla. Pi pravoj, Ik s'po vlla. flas. Allah hajrin ja dhash, s'di çka të.